10. Pensi che lascia Firenze, sai cosa? È di Marradi, che prende di Firenze, Marradi. Marradino. Ah, Marradi che ne? Sai bucur ești pensi che lascia bucur. Cu tu vichi, mama? Dar e când îmi ledem găște, Gira leggermente a destra su via 24 maggio. Guarda che bello, Leo, da te l'ho. Sa bucur! O spit! Haide mba ca la mai, mă sic para! Iore, ce-a thot? Bam, bam! Pamela, cu e? Cui e, Pamela? Acuma e arregu? Experiență në pyll! O shpi do ditë qupa me tyre! Do të dhire, më le dorën mua kjo! Prita, se le prita, ma se pije, do të dorën mamës! Me ndare da babo? Jo, se kadi, mama, kadi, për favor, ama të keqen! Te hip të lartë, sëllë, hip të lartë, jeta! Ja, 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 gështenja, ja, gështenja, ja, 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 ja
E shikon? Ja, këta janë gështenja, shikon ma? Se janë si gjemba të me edhe janë brenda këshu, pa me le, shikon? O, gjithë, mama! Hec, hajde, zdo më le një gështenja, ha? Hajde, të fusim të çanta, pa hajde, lera të sfeshe vogla, dhe këmarim tira, ha? Hajde, hec, hec. Dhe pa me le, hajde, se që ka eksperiencë e bukur kjo sot, e? Qështë të duket? Hajde, mëse babë të vemi, që ka të zbërin të lumi? Dhe me ashtë luma, ati pa me le. Gjitha, ha? Hajde, hajde, ha? Do Gështenja. Po e ka marrë me video komplet rrugën unë, pa me. Se ku vajte? O, sa bukur! Jemi për të rrugën. O, sa bukur, mërë të. O, shpet, po që shka lëve ato tyre? Që thuar, Alban? Albani është karkalet. Albani është karkalet. Jo, me jeta. Piano, po. Shiko, me shiko sa kamë, o, po këtu pa fe gjitha tonë. Po këtu du t'i bësh me kamë, marita, së të që kanë tërë gjemba. E, po janë vogla këtu tu, marita, shiko ti? Hajde, hajde, i ki mandi lartë, hajde. Ja, me të jetë vogla. Janë të jetë vogla këto, po, hajde i ki mandej. Po, me, këte nga unë gjithë Elbani. Shiko, kjo, kjo është e madhe, më duke. A, na, u të shpuan duar me i dhe fshar rasën. Në, na, i fshar do rasën. Po, e, me, po, heme. Ja. Doli gështenja. Në, që ki mandej. Hajde, dikë më kuvetë në ata, se më që dinga bajtë. Shiko, me, paska dhe kërpudha këtu. Ja. Sa më të shpoj. Sa më të shpoj. Këti... E po këto këtu janë bërsi me ujë, po hajde ikim. Nga unë gjithë... Aq, më kapi... Burë lesh dhe kohë. O, që eksperiencë. Hajde ikim teme se ikën ata. O Mariet, hajde. Përfundime ka luam lumin e të shi. Ta shui. Hajde, o Mariet. Kalojmë tej. Kalojmë tu. Wow. Experienca jo në malë për të mbledh gështenjat. Gjitha paska. Gjitha toka. Po du t'i hapësh me kam, se të shpoha në duart. Unë që ka marrë dhe me këto qizmet, mu bën uj, po ku shedinte, se si ishte këtu, tani dhe njësi mali, me ja gështenja t'ja ku janë. Ku është gështenja këtu? Du t'me i hapë këtu. Po të shpojnë kam, mama. Janë si rriqa. Po gjerët e mi janë të vështirë. Hajde një, o Marjet! Gjeta një. Ashtu dhe. E morëm. Ja dhe tjetra këtu. Ta hapim. Edhe ta marim. Opana. E, edhe këtu ti. Kjo që nga me krim duket. Lam fare. Ja, kjo tjetra këtu. Sa paska, paska gjitha to. E ti sa paska rrugës apo jo? Po dhe i kam bledh njerëzit, e? Po normali. Nuk janë si puna jonë që vinë basë tarke. Që lodhëm. Që lodhëm. Ku janë boshë? Jo, re, që bërë. Ja, re, ja ku i kere, ja. Që poshë i kere, ja ku është kështenë që të kokërmanë. Jo, me familë, duhet me i hapë. Ja, më ishë sa në dha janë. Ja. Po kjo që nga kalbur. Duhet me i hapë, moj. E, këtu duhet kishë marë thikne, moj. O, po këto nuk hapën, më kishë. Duhet shpojmë duartë.
Ja. Ja, gjitha një madhe. Sa më shpoj! Tu e di qa është mirë? Mërë dhe, di qa të kishëm parë mirë, kishëm marë një thikë për zotin. Dhe ti hapë shkru me këte. Sa bukur i bërë atletet? Kush ti? A do ti fuse kjo qanta këtu? E di sa e vështirë ishte të ikje nga juan ti? Po. Ti ishte dar vinim këtu, bënim plesh. Shikoja. Ja mora nga vetë ndam. I kanë marr tash. I kanë marr, i kanë marr. Po. Shikoj, kanë marr. Shikoj kësaj madhe ka qenë këtu, shikoj. I kanë marr. Shikoj, i pas kanë dorë. Shikoj. Kjo është fema, do me thënë. Kjo është fema, a? Kjo është fema, dhe. Mama! Unë, që pova të gjishti vogël? Jo, nuk hape me dote, gjallë më botë. Gjallë më botë, hape me dote. O, bambo, vesti më e, vesti marim këshune me me si gjemba dhe ti hapim shpi. Ha? Në të shapen më. Nuk kam marr asnjë gjë, nuk kam asnjë gjë me veten. Nuk e mbushim dot asnjë çes konadi, jo më më shumë. Shiko ata ku hipën. Ata po i kanë lënë lasë, mendoj se ande las kam. Pastaj ka kapë, po di se nuk ja i shisha. Kapë, do ti hapësh. Po. Nuk kapem me dorë, bëm gabim që s'morëm kështu. Dorashka. Unë kam ato dorashka, do të kam mos bën. Ai gjithë mali këtu. Ua, wow, shif ku kam vajtë ndi jëta. Në fund farë. Shumë, po vetëm si janë shumë të vogla. Ca i kanë marë? I kanë marë, me rarë. Ha? Arrivo. Ha, di këmë ndi. Poko, ha. Andiamo. Më doli dhe një kërku këtu parë. Shë, edhe gjerëse. Vërtet janë shumë vogla. Shifni sa të vogla janë. Po, duke të rrugët vogla. Po. Fiu. Ja, ja të këtu në afrë, janë shumë vogla. Te nuk pashë. Jo, lartë nuk ka fare. Po lartë ka fare. Se pashë nuk ka. I ka zemë e se shukë, se po mështë ishë pashikë, apo po. A. Po. Qiko, ishë reos atyriti. Ishe më mirë atje, kishe pak më shumë atje poshtë. Vogla të vogla. Ja të gjithë këtu. Po e sërë papu? Unë e bonë këtu. Të si e vësha vësh po i kim se për rësot. Duket me asgjë, sa shpeti për rësua këti? Po me le, da të kalonë, për ti të është një otë. Ja, me kjo që është. Se më bëdhë i këmë, më bëdhë i falë. Se? Se është këtë. Unë në njështë do të këtë. Dhe dhëmë shumë pak. Ja, e se, dale? Dhe e solo stokë. Êshtë e krimur, po hidhe poshtë. Ka dhe të krimra, re, mam, ka dhe të krimra këtu. Po këti në për rrugë nuk i kam letë njëri, pra ndaj. Hajde se e, u berë si shumë dhe nuk arrim, dhe të kalëm lumin. Up! Gjove moj! O Marjet! Hajde se s'kalëm të lumin! Mu se gjoj. Staj li. Ja të bje edhe kjo tjetra këtë të shi.
Ik sa lejk të biesh aty. O Pamela! O Pamela! Ajde! Le një kile sot të bëhet. Po që lëzëm të bëhet. Po shpit, po lëre të ki qëkë vetëre. Iku Pamela, po. Me gjithë e jësin. Du të bëjnë karamajnë një këto dojë. Që kam të? Se u lo. E po ngellëm shpimo. Na duen malet. Ai qitë. Malupim. Ka që kështë e një më lodhëm. Asë nuk jam pak, ka për e qaves. Në prasti ma zë, në ndoshtë të gjinim fare. Nese. Vëm edhe një eksperiencë dhe kash. Tani do bëj për dark suflaqe. Edhe do të regoj qik hapa sapi se si do t'i gatuaj. Madi madi janë të disa gose që më kam pyetur të kë TikToku. Si i bën, dhe mos petëm. Tani do të regoj ingredientën dhe qëfar do loj gjeje. E ruani videon, sepse dhe unë andaj po e bëj. Zeherën e pare harrova që e kisha hedhur. Që ta kema aty gjithë mund tani. Dhe më nërsa herë duhet bëj, do t'a bëj aty. Dhe t'a shok. Atëhere, për të bërë pitet e soflaqe, do na duhet një filxhan me qumësht, po të njëjtin filxhan me ujë. Tani për një sekondë se qumësht nuk kam të nxehtë. Do hedhim majan që të shkri pak. Sepse i bën mirë majan. Të shkri tani kështu me këtë, se god ajo qumësht është nxehtë, po ajo është uji është pak i vapur. Mos e çmej këtë. Tani këtu hedhim një lugë me sheqer, se sheqeri aktivizon shumë majan. Nuk në lasë kalamajnë. Pasi kemi të razuar mire dhe sheqerin që ka shkrir, do t'i hedhim ujnë. Tani këtu unë këtu ujnë do t'a derë, sepse është bërë iftot, do t'a marrë t'a bëj me ujtë ngrotë. Tani, me qenë se ne jemi shumë, unë nuk do t'i hedh një filxhan me ujë. Por do t'i hedh një filxhan e gjysë, një lugë kryp. Tu i hodha dhe pak fare vajolliri, një lugë vajolliri. Ja, mjellin e kam këtu, më në fa. Edhe, e shtojmë. E shifet me syë e pastaj. Tani, brumin e hedhim këtu dhe e punojmë njëre mirë. Sa më shumë të punojmë, aq më i mirë bëhet brumi. Ja, në kohë që kamit, në bëhet një video për këto. Ja, këtë është rezultati. E hedhim brumin të kytasi dhe do të ambulojmë me një letër lartë, do të afusim të kë furra që kam zerur shumë pakun, që të rri për 20-25 minuta, paka shumë. Ndërko, ja, me letër e majmë dhe fusim në furrë. Ate, brumin e bëm, e bëm tani këtu për të ardhur, po vinë është, sa po kaluar, shikoni, as 10 minuta s'kaloj, se vetë qëve që buaj në pjatë, dhe tani unë, me qëse brumi është akoma të duke ardhur, do bëj qik mishin. Do marrë mishin? Do të kësha marinuar më të parë. E, ka marrë këshumë mish pulle, herë në pare e bra me mish dërre, po tani të bëj mish pulle. Oj, dihëqim në kurën. Dihëqim në kurën e mishit të pulles. Se normalisht nuk e ha. Dhe tani, kush ka nervat, merret me këta kosh. Shtëve. Një. Ta i do bëj mama për të ngajmë. Shko, po bëj mama për të ngajmë. Po bëj mama një që shumë të mirë. Kude? Do bëj mama suflaqe. Të një mishin unë du të apres të vogla. Ajde du të marinoj me rigon.
me... Kjo është shumë e mirë. Mama! Mama! Ta tajlandeze. Kjo është shumë e mirë. Kjo është shumë e mirë. Kjo është shumë e mirë. Edhe... Mirë, mirë, Sole. Salvia. Nuk di që i thosh Shqip. Edhe Timo. Nuk di fare që i thosh Shqip, se sërë se kemë përdojnë një herë. Kështu që... Me këto të treja dhe rigonin 4. E pak piper, pak, shumë pak piper të zi. Shumë pak, sepse herën e kaluar e kisha dieg fare. Atëherë i hodha erëza të gjitha unë këtu. Edhe i trazova, edhe t'i lë një gjysore. I hodha në mund t'i hedhe pak hudra, por në momente nuk kam nerva të gri hudra. Du të mund t'i hedhe hudra këtu dhe t'a lini, o, ka histori e gjatë. Por sot jam qik shpejt e shpejt. E bëni si të doni, hidhi të shfar erëza është të doni, edhe jeni më regull. Shishme të bësh, është mish, mo mish, mish, ko se ka jam e mish. Nga që do bëjt zadzicin, se do atë regoj dhe si do të bëjt zadzicin. Do jetë alë me hudra dhe nuk përjetë hudra mishit ma. Tani unë do të të regoj pak se si ka ardhur brumi. Nuk e ke ide në këtu është një rëmuj e papar, por në këto momente unë do bëjt një për të ngranë, pasaj drukullim rëmujën, se pëse vajti pak vonë. Ka ardhur brumi. Tani do të nëzirë për jashta dhe do filloj që të bëjmë kuleqët. Më duke se kam bërë që të dhe. Që rritë këshu kjo? Që nga të shpërë? Që nga të shpërë fare, më. O, më, më. Që më bërë të qumë. Ka qumë është të një? O, ka, ka. Së më bërë, më. Kisha ko që të merë shumë e qumëshe. Unë do qëroj qik, do qëroj, do gri qik patatet, se e ka qëroj nëse vajt. Thjesht do t'i gri, edhe t'jetë për t'skuqur. Dhe sa të bëhet mishi, do t'i bëjt të treja bashkë, në këto të anje, se mbajti vonë. Se të mbajti vërtet vonë, për s'u flaqe, për s'u flaqe. Në marrë me bëdhe të zëqin të anje, mbesa për qante, së më ndimon për muse se qëj mbesa me gjumë. Qa rëmuj, darë ka është gjithë morë rëmuj. Tjetin patate për skuqur, se këto duan pak pak ko që të skuqen. Tani unë patatet i bëja akoma dhe më të trasha, sepse sa më të trasha ta jenë patatet aq më të buta skuqen, por sot i bëj pak të holla. E, shifni, profesionistën të la. Të ndezin tani t'i gani, se ajo që që shpar një t'i gani, për hanë nga karamajnë. Tani, të vëndet e tjetë. Për me të më dhejnë. Ups. Pesë dhe i mërë gjitha të. Po, se i mërë gjitha të. Se të kjetë gjitha unë, s'po kam një në rëndiga me diga. Nuk e keni ide se që ka mojë dhe këtë unë të një të unë. Jene të të lërë këto. O, zot, o, zot. Tani, unë da edhe dhe mishin për të skuqu. Që të kem gati që të dyja. Edhe patatet e dhe mishin. Edhe... Ta përshë dëzani që s'ka më nërë që. Sa e lava pa. S'ka më nërë pres. S'ka ko. S'ka ko. Për të fritur. O, të bja shumë ti me gëse, o, gëse. Tani, që do bëjta një, ona? Do bëj gati dhe zicin. Direkte, do marrë dhe zicin. Marrë hudrat, qërën hudrat. Edhe të shumë të
4 hodre, 2-3. Bol janë zë dobe shumë. Do gri në rendere qik salatorin. Bo bërë si më bërë të një nga nga ajo nga gështenja të zi. Shiko, të dalin shumë të mira, por të mundojnë. Po të mundojnë, si të mundojnë. Jo bë brumin, jo bë patatet, jo bë mishin, jo bë të dziqin, jo bë këta, jo bë ata, jo. Histori e gjatë. Bo dhe janë. Nu uita, nu-i facă... Că ce-l-am, ce-l-am? Ce-l-am? Că da de-a de-a de-a. Nu-i de-a mai hudra te mira është i dyrsh merende, po unë s'kam nerva. Ti vrej hudrat merende tani. Krek shumë e dorë dhe hajde atje më tanë. Në mëja në fakt në gojësh këtë ka një marë, po kjo është patate. Në kjo është kjo që kjo është kjo që unë i hedh vajoliri, pak vajoliri dhe më thanë këtu, kjo do ziqi. Edhe krip. Edhe për i hedh një luk krip. E drezoj mirë e mirë. I taratori, i thënë që shqip. Ne i themi tarator, grekat i thonë dhe ziqi. Ata e bën me gjizë, duke të unë s'kam gjizë edhe me kosë. Fillojmë. Do të pak kri. O nene, o nene. Sa me ka ardhur brumin e mora. Edhe tani do të ndaj në kuleç të vegjel. Kërë të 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 në forën dhe në të i shërë në gjatë. Po e kërë të bukët bukëla e hodha e marinova me ato gjera të nuk e hodha gjithë dhe gjithë gjera e hodha edhe e lash. Të një mamë duhet vaj u liri edhe të ndesë të atë nuk e dhe të se vaj të bonë. Ndezi në forën.
ose. E japim shumë e dorë, ja. Patatet, me që që pëtë alë, një. Sot me më rëmë. Nuk si dhe nga majnë shumë edukatore si se dhe me nana të shpi. U vajra dhe gjelja të adit një timin që mua. Sa li të njëri nga ka të tjetri. Me pashme shë marë. Qerdhja, po, po. Sa rësolja, sa gja shë marë. Këtë do të gjithë? Këtë do? Këtë të polën? Tjetë do me gjitha? Me gjitha përveç a nësaj keqabit dhe gjithë. Tështë keqabit do të, e? Ok. Do shumë salë si? Jo shumë. Kaq? Se unë hama shumë sotë, për ndërë të sen. Njërë qep. Që këtë gjithë se sotë, së do li domate. Unë së do domate, po hajtë, sa për kërë lasha të unë. Qep. Domate. Mere që përgjë të përgjë të përgjë. Pa mele, pasë të përgjë të përgjë. Shtë dhe, i gjithë e doja dhe me salat, i shtë dhe, përgjër me salat. Të dhe patate, patataj që të përgjë. O pëse sapë një këshutë, që të bësh? Që do, së flagjëri, tapë së flagjëri? E, mëjtë. Ti gjithë nuk do këtë qapë, e? Do dhe që mi jërëm një fëmë, që mi jërëm një fëmë. Do dhe që këshu lartë më gjithë? Ka u i këshuja? Në fëmë i fërë? Në, të dhe. Po një nuk më kërë. Po përë, nuk ka batë u i fëmë i fërë, ka shi, të fërë. Në. Kjo është së flagja jonë. E dashur, janë shumë të mjëra, shumë të shishme. Shpresoj të pëlqeni, provoni, do më thoni, do më kujtoni. Atëherë, nuk di që të thamë, në thamë, por ka dalë. Peta, shikoni qikë se sa e butë që doli. Fantastike. Si që thash, dalin shumë të mira. Provojni dhe kur të provojni, do më kujtoni.